Kush është? A, ka njeri aty? Jo, s'ka. Si s'ka, moj? Jo. Pa aty duhet të ishte. U shiko njëherë se është dera hapur, mos është aty jashtë. Greta lë shtëpinë e Big Brother. Jam e konfuzuar. Si do ikja unë pa ta kupur. Çekil. Kam në shtëpi. Mos u mërzit. A jeni mirë? Shumë mirë gjithë. Tani... Mos u mërzit për asnjë gjë. No, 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 për asnjë gjë fare. Është thjesht lojë edhe ti je shumë mirë se Në shtëpi. Nuk na ndan dot askush. Tani. Janë gjithë mirë? Ka disa momente debulese, po pa merak, ti e din që unë jam e ndjeshme, po nuk lejoj kush të më shkeli. Tani, erdha me thonë dy tre gjëra. Po. Shkurt, se nga emocionet e tepërta ti e di tani që... Më pëse se i nxjerr shumë këtë llaf. Tani, jam shumë krenar që kam një person si puna jote. Jam shumë i lumtur. Dhe kisha shumë qejf që do të bosha një. Do të thënë, kjo unaza nuk është një propozim për martesë. Po është një propozim për si premtim i dashurisë tonë. Greta, urime! Urime, çifti me trashëgime. Ka që disa herë mërzitem ose No, e tha. Jeni por nuk lejoj kush të shkeli disa Nisa, gjëra. ajo është O Greta, na e trego pak unazën moj, lëre atë. O, ça qejfi. Një moment që flet për dashurinë e vërtet, nuk mund të jetë i vetëm sonte. Këtë moment të veçantë e shoqëron edhe një emër që prej vitesh është pranë historive të bukura të dashurisë atyre televizive dhe atyre private. Do doja të falenderoja Argjendarimi Lunën që na ka ndihmuar me këtë surprizë për çiftin më të ri në kryeqytet. Kështu që mos u Të mërzit gjën, fare. Xhejku. Super. Edhe me Selinën mos u mërzisni për asnjë gjë. Edhe pse zihem. Selinën se. Do ta mbaj, unë e mbaj gjithmonë afër Do të atë. do të qoftë sa më mirë bashkë të dyjave. Dhe ta të dini Se prisja që do vije ti këtu. Kush se priste? Ti the s'ka shanse kur. Erdha se e meritonit që të vija. Si ti si Faleminderit, Selina. Ka qenë një E forcë e kupton? madhe, realisht, se jeni po dashuritë e flisja mia, kaq shumë të edhe dyja. nuk Nëse. Çifti. Të përshëndes të gjithë i dua shumë, edhe ti më shumë. Greta duhet të kthehesh. Ka marrë malli. Ma ku Selina? Shumë, po. Glas. Pa merak fare. Love you. Love you. Love you, love you, love you shumë, shumë, shumë. E gjithsojnë. Mendoj çdo ditë. Për zotin. Po. Dorën tjetër, dorën tjetër. Ciao, jeta ime. Ciao, jetë. Edhe forca, a? Pa tjetër. Ja tek shohim Gretën të kthyer në shtëpi me një unaz në dorë tashmë. Ah, moj Greta, ah, moj Greta, moj Greta. Tani, Tani jeni kunata me të vërtetë. Tani jeni kunata me të vërtetë. Greta! Ai, Oh, Dio mio, Dio. Wow, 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 wow. O Dio, Selina ke. Ha, Selina e bukur. Mira. Selina. Ua, sa bukur dukesh. O Selin urime, Selin Ua, urime. me lele, Dion, që që tani, kunata make sense. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Selin duhet të fillosh të shpërndash llokume. Shumë faleminderit. Llokume, llokume! Shumë faleminderit. Ashtu. Edhe ndërkohë, edhe me llokume dhe me Miluna që ka vulosur një tjetër histori dashurie, sepse është gjithmonë pranë këtyre çifteve që guxojnë të thonë po, duke i dhënë shkëlqim emocioneve dhe momenteve të arta që urojnë të zgjasin për gjithmonë. Po dhe po nuk zgjatën, ka Miluna Unaza prap, domethënë nuk është se mbaroi. Madje më mirë për Milunën, nëse nuk zgjasin për gjithmonë, se shet më shumë Unaza. Po ashtu lutem, sa më shumë. A pa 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 sa qef sa qef. Shumë faleminderit. Atëherë uluni rehatohuni. E Stelina Hëmi. Jam gjithmonë pro dashurisë, kështu që çdo lloj gjëje lojë. A të prekin, Stelina, a të prekin ty këto këto momentet kështu? O, Ledion, unë jam gjithmonë pro dashurisë edhe jam kështu shumë e lumtur kur shoh njerëz që dashurohen, kështu që patjetër më bëhet shumë qefi për Gretën. O tani, po ti si e ke propozuar gruan mo? Po që dashuri që kim parë, që kim nevojshme. Por, por, ka diçka, por ka diçka. Kam luft, ma besoj që kam luftu më shumë se sa Mateo, se edhe unë ashtu e kam pas shumë vështirë. Me vërtet, ha? Sinqerisht e kam. Atëherë, prit tash. Ka pas karakter dhe ka karakter Prit tash, prit. Do të kesh parasysh se gruaja fort bë burrë fort pastaj. Po patjetër, po po jepi ca këshilla Mateos, pra ca këshilla Jo, praktike. ja ja kam thënë 100 herë thotë. Le se di unë vetë punët e mia. Ore nuk je mirë, ore di unë Po vetë. ku dëgjoi ai më vlla, tregoi ti në gjë. Edhe do ta bëm do Ai po të kishte Ja, a di ditur çka gjë kam do ishte thënë? qullos. Do dorëzohet. Do dorëzohet Greta thashur nëse ai ç'a të kam thënë? Po. Edhe doli llafi Brikena tani, herë ta doli. bëm do Do dorëzohet. dorëzohet, pse? Sepse Se i thotë, unë po, jo, Brikena jo, ka një diçka që ka një sy shumë bukur dhe të madh dhe e tradhton synin. Unë e shifsha kudo që e ndiqte atë djalin. Dhe Po le se ke ore, mos u merr me mua. Synin e ke kështu na kaq.